Limoni, ndoshta e ka një shije interesante dhe të thartë, për ngaj, ne mund të kemi shumë përfitime pozitive. Mund të cilësohet si fruta më e mirë. Të mira që ai përmban për kujdesin dhe shëndetit dhe pamjes nuk janë të krahasuar me asnjë lash në botë. Vëzhgja që ka e bën edhe më të veçantë këtë frut, i cili është i pasur dhe me shumë vitamina, e veçanërisht me vitaminën C. Jo të gjithë njerëzit marrin guximin që të shijojnë shijen që përmban limoni, për faktin që ka një sasi të lartë të thartirës. Po ashtu edhe nga mjekësia shumë i shmuar dhe i vlerësuar, ndërsa pjesët më të përdora janë lëngu dhe lëkura. Lëngu i tij vlerësohet edhe si antihemoragjik, dezinfektues kundër diarrezë, edhe madje edhe si hipoglicemik. Limoni përdoret për shumë gjëra të ndryshme, trajton edhe shumë sëmundje apo probleme që na ndodhin në trupin tonë, edhe pse ai përdoret në shumë aspekte, ne do t'i cekim vetëm disa prej tyre. Lëngu i limonit. Kujdesi për lëkurën dhe flokët. Lëngu i limonit si një antiseptik natyral mund të zgjidhë problemet e lidhura me lëkurën, duke vepruar edhe në zonat të djegura nga dielli. Ai përdoret edhe si mask për fytyrë. Pirja lëngut të limonit të përzirë me ujë dhe mjalti jep shkëlqim lëkurës. Gjithashtu, edhe në flokët tona bën mrekulli. Nëse aplikoni atë mbi lëkurën e kokës, ai mund të heshtë zbokthin, ndërsa mund të ndalojë rënien e flokut dhe problemet të tjera të cilat lidhen me lëkurën e kokës dhe flokët. Përveç këtyre, limoni jep flokën një shkëlqim natyral dhe largon yndyrën nga flokët. Limoni gjithashtu shëron temperaturën dhe dhëmbjen e dhëmbit. Limoni mund të ndihmojë në shërimin e një personi i cili vuan nga gripi, të ftoftit ose ethet. Ndërkohë, ai është një ndihmues i shkëlqyer kundër ndjerësës. Po ashtu, nëse lëngu i limonit të freskët aplikohet mbi zonën ku dhëm një dhëmb, dhëmja mund të largohet aty për aty. Masazhet me lëng limoni të mishrat e dhëmbëve mund të ndalojnë hemorragjitë. Lufton depresionin dhe ndihmon në mosdredhjen apo kapslëkun. Pirje lëngut të limonit të përzirë me ujë disa herë në ditë njihet si krijon efekte shqetësuese, relakson trupin dhe kështu ndihmon në lehtësimin e presionit të stresit. Shpeshherë na ka ndodhur që të kemi probleme me tretin e ushqimit, si pasojë e saj kemi ardhur deri te kapslëku. Lëngu i limonit ndihmon në kurimin e problemeve të lidhura me mostretin dhe kapslëkun. Për durimin në kuzhinë, limoni përdoret edhe si bazë për gatime të shumta në kuzhinë, por më së shumti njihet për prodhimin e limonadës dhe pijeve të tjera në bazë limoni. Lëngu i limonit të pasur apo i kombinuar me përbërës të tjerë përdoret për njomin e mishit para përgatitjes. Ndihmon melçin, stomakun, pastron zorët dhe mbron zemrën. Limoni është tonik i maniçëm për trupin dhe infeksionet e urinës. Lëngu i limonit të freskët, duke shtuar me një gotë ujë në mëngjes, është një antioksidant i përsosur për stomakun dhe melçin. Gjithashtu, limoni rrit për peristaltikën e zorëve, duke ndihmuar në funksionimin normal të tyre. Për mbrojtje të zemrës, lëngu i limonit është ilaç i përsosur, pasi përmban kalium. Kaliumi është efekt për reduktimin e presionit të lartë të gjakut. Edhe pse limoni bën vërtet mrekullira, të cilat janë të shumta, ne cekëm vetëm disa përfitime që mund të marrim me anë të lëngut të limonit.